Që të tregoj të kam dhënë nesër, jo plako. Nuk e kam bërtit, pa i do të kuptoj që unë, ai lutet. Ai kur gricet me atë, do ta, kur gricet me ty, do ta kaloj vetë klasën. Ti më lasë të komunusi e ka po që e mor. Po kur gricet me mirë, gricet me, e mora vesh e thash, edhe më tha, pse s'po flet? Thash, do flas kur du unë, tha. Kur ta që unë kohën, se po të fole tani, mund të, se unë, do më thonë, unë kam frikë nga vetja ime, nuk kam frikë nga Ishte dita që folëm bashkë. Po, unë kam frikë nga vetja ime. Ndaj unë nuk mendohem 3 sekonda, as 3 minuta, unë mendohem edhe një ditë e gjysë që mos shkoj ke gabimi. Edhe më ke pyet gjithë kohës, duhet ta zgjidhem me veten një herë. Kaq. E shkoj e bërtiti. Se nuk e kam ke bënjë unë se sa e kam se e bërtiti, po zoti jap rëndësi asaj se do ta lej jashtë prapë gjën. Po sa gabime kam mirë që unë i di se jam shumë, do më thënë edhe kur ecën mirë e kuptoj kur bën gabim. Do më thënë e kam kështu në gishta. Se ne të tjerët, jo, ai kujtes kur ne të tjerët hanim bark këtë. Pa e di kush jam unë, e di sa bagazh kam, sa... Se nuk kam nevojë të bërtas. Robi edhe me tek llaf në shenjë, pap. Atë që i thashë. Atë që i thashë. Ata njerëz që se bërtasin fare. Po, shiko, e jote e vret më shumë syt tim. Kur tani është shpall tani është Jo, ai shpalli pozicion kundërshtar me mua. Po pra, e shpalli. Se vret më. Po e vret mo se kam menduar se isha më nga që kam ndenjtur unë edhe me ty dhe me ata. Do me ta mohu me ile. Po patjetër. Tash nuk gënjen, vëlla. Nëse këtu është një njeri që s'gënjen është Sabi. Po për çfarë do gënjej unë? Po për çfarë? S'ka arsye. Po s'më ngelet një arsye pse. Se unë kam pasur plot arsye. Ah, kur ka qenë ai gabimi kam thënë, kur ka qenë ai gabimi kam thënë, kur ka qenë ti kam thënë. Edhe kur ishte ai kam thënë. Po jo të më konsiderosh mua që më ke në xhep. Sepse ai do të thënë. Po humbet njerëz, se kaq njerëz janë këtu. Për të moglit, që më përpara i kishte lejuar dhe pastaj. S'është gabimi, është për kundra Ike ti. rastet që jemi.